Tomar a CNSA para tomar a veta a minha política na oposição a despertar pedra. Custo ali me meti. Custo me deixa. Com dinheiro de custo. Medo e vendi mar. Cano e acesso. Cano e postete. E li ali me meti no Partido Democrático. Pois agora essa. Quanto lhe agas me de barde. Quanto lhe tjetër e tjetër que um cata por tua. Para antes me basai. Të rithemedimit. Jo, po këtu është. Pse? Sepse ka umur institucioni votës i lirë. I lirë ali me meti u bë u shkaktua frikë në Partitë Demokratike se mori shumë vota. Dhe nuk e pranojnë ata senatorët aty, ata që kanë zënë rënjë, që të vi Ilir Ali Mehmeti nga spitali me bluzën e bardhë, ta heqi, të vi këtu dhe të bëhet i parë. Jo. Po kjo mungesë vote e bën të pabesueshme Partitë Demokratike. Sa mori ai në popull njerëz pëlqimin, e vutur e besoj që njerëzit po e donin, ishte a ishte më shumë kishte punë se sa kishte fjalë, ishte i butë, nuk ishte refraktar, kishte një ngjitje të opinionit publik ndaj Ali Mehmetit, ai direkt u fundos. Ku është sot? S'çfarë? Pse? Sepse këta peshkaqenët e Partisë Demokratike nuk e lënë atë, e hëngrën atë. Ska, nuk është ai, nuk është më aty ai. Mirë, po njerëzit duan Ali Mehmetin, ata përpara u del Gazmet Bardhi, i cili nuk është votuar. Nuk është votuar i lirë. Ky është problemi i Partisë Demokratike. Jam i qartë, kemi diskutuar në fakt edhe në bashkëbisedimet tjera, po